pyetje edhe për menaxherin islam Shasirin edhe për Nurin, me vetë faktin se transmetimin do ta bën televizioni një orë sportiv TV Sport, kjo flet se vërtet bëhet fjalë këtu për një sfidë të rangut më të lartë. Po, shumë vërtet. Besoj që sa do pak keni dhe ju shumë njohuri për këtë shtet gigant në Europë, Hamburgu siç është, aty kanë dalur shumë kampionet të botës në boksin profesionist, siç janë vëllezërit Kliçko, Firat Arslan, Luan Krasniqi, apo shumë bokser tjerë, kështu që është një ndër, se mund të themi, një ndër qytetet më kryesore të botës që mbledh apo ditë organizoj këto evenimente, kështu që do jetë një eveniment jashtëzakonshëm, sumos për mua aty, dhe do jetë hera e dytë që unë boksoj në Hamburg, dhe para disa viteve kur jam gjetur në ring, kam pasur mbështetje të jashtëzakonshme nga tifozët shqiptar, kështu që edhe kësaj radhe besoj që edhe kam besim që do ta kem mbështetjen e njëjtë, kështu që është diçka e veçantë për mua, kështu që më gëzon fakti që është kjo ndeshje në Hamburg. Zotë Islam, pajtoni me siguri, nuk është ky opinion imi personal, por opinion i dashamirëve të sport, njerëzve të mirë të boksit, Nuri Seferi pa më dyshe bie në radhën e boksierëve profesionistë më të njohur shqiptar kur është në pyetje bota e boksit. Unë besoj me pak fat Nuri mund t'ja kaloj edhe Luan Krasniqit, Haxhi Krasniqit e shumë boksierëve tjerë. Mas pari të cikë i këtë që a përmendë pas Eurosporti, ka gjithë një për interes për Nurin, kjo nuk do me thonë se pse boksojnë në Hamburg, po nga kushtet që shteti janë nuk i mbulon, edhe do me thonë që ato janë në gjithë Evropën, kurse Eurosporti e një Nurin si bokser dhe do me thonë nga kushtet që ishin në Turqi, e në përvendet qërë vendet Evropës, do me thonë të kishte pas interes, edhe në Maqoni, po ta thash edhe njërë, e thamë se nuk ka mundësi, se për ndryshë e respoti e një shumë mirë se kushë në Nuri Seferi, një kampion e Europe, që tre vite me radhë, dhe më thonë që ka boksuar me boksierat që sot janë kampiona bote, nivelli matë e lartë, dhe kjo është problemi, po herën tjetër do të mundohemi gjithsesi që nëse bot një meq luftot për një kampion, për titull bote, që të marë pjesë një televizori Europës. Të këtë transmitimin e drejtë për drejtë. Nëse do të mbahet në Maqedoni. Nuri, një pyetje të cilës nuk mund të shmangemi edhe vllait më i ri Seferi, si që ndrojnë punët, do të ketë ndonjë paraqitje më shpejt apo? Faktikisht është planifikuar që me 21 vjetor të boksoja unë dhe vllaim në Zvicër, në qytetin aty ku jetojmë dhe veprojmë. Mirë po, tani që mu afrua kjo mundësi me 20 vjetor që do të ngjitem në ring në një qytet prestigjios si Hamburgu, kështu që ishte pa mundur që unë të mos e pranoja këtë ofertë, kështu që duhet pa tjetër ta anullojmë këtë mbrëmjet që kemi planifikuar në Zvicër dhe shpresoj që Seferi, besoj që vitin e ardhshëm, një janar shkurt, të ngjitet edhe ai prapë në ring. Stërvitjet vazhdojnë, jemi bashkë duke stërvitur. E kam edhe ndër trenerat protagonist timin, i cili është, domethënë, një ndër kryesorët që është në dispozicionin tim për të më ndihmuar për ndeshjen e radhës. Nuri, cila mbetet megjithatë ëndra e Nuri Seferit, akoma nuk e ke thënë fjalën e fundit, do të kemi rast të shohim edhe shumë herë në ring, cila mbetet ëndra e Nuri Seferit deri në fund karrierës. Ëndra ime është e njëjta si që kam ëndruar para disa viteve, është që t'ja dhuroj, domethënë që të jem kampioni i parë i botës në peshat e rënda, po që garoj gjithmonë nën flamurin ku që zi, të cilit në asë një moment dhe në asë një qas nuk kam pranuar që ta nashkaloj këtë gjë, edhe pse kam pas mundësi dhe kërkesa, oferta,
të ndryshme, shumë llojshme për të luftuar për të boksuar për flamoj të tjera. Disa shtete të tjera, mirë po këtë as që kam marr parasysh dhe kjo është ndrajime që një ditë edhe së shpejti që t'ja dhuroj këtë titull kombit tim, të cilit i kam nuk kam kursyer asnjë çast, asnjë moment, asnjë pikë djersës trupit tim për ta gëzuar kombin dhe popullit të cilit. Dhe për ta nderuar kombin tim, po. Zoti Islam, po. Pyetja se ti përgjigjen pyetje parë që më bëhet, domethënë, no comment, Luan Krasiti ka qenë një bokser shqiptar që deri sot nuk ka pasur më të mirë. Mirë po, Nuri Seferi sot gjendet ku ka qenë Luan Krasniqi dhe ende vazhdon të luftoj dhe mendoj të peshës Nuriut nuk ka parë deri sot dhe për momentin nuk ka bokser më të mirë. Dhe si që përmeni ëndra jonë që tjetë kampion bote. Zotë Islam, ju se menagjer dhe njohë si miri karierës Nuri Seferit dhe Sefer Seferit, une shpesoj së dhe ju ndani opinionin, mendimin, menese Nuri ju me gjithë atë duke pas parasysh dhe duke njohë shumë mirë Nuri ju në qëndru e shmërin e ti, cilësit e ti si boksera, të që ka demonstruar në katërorin magjik, në besoj pëse me gjithë atë një ditë shumë shpet do t'i gëzojmi të gjithë në shqiptarët, por jo vetëm shqiptarët këti suksesit të cilin e përmendi Nuri ju pak më parë. Te Nuri ju kam shumë besim, dhe më thonë se si pas mundësive të Nuriut, që një dit nëse do t'i vinë shansi do t'jetë kampion bote dhe do t'i gëzoje të gjithë opinionin mbar bote shqiptarë ku janë. Kjo është edhe ondra ime. Pas 20 vjetorit, kur mund të presmi para fërsesht në mënyrë aproksimative, para qindjen të nënde nëri, edhe njerë në ringë, para se të përfundon viti, apo pasit përfundon 2013. Pyetje shumë më vend, mirë po tani nuk mund të anashkoloj këtë 20 vjetorin, kështu që për momentin jam i fokusuar vetëm në këtë mbrëmjë, kështu që mbas 20 vjetorit këtë pyetje mund të mashtroni prapë, kështu që atër mund t'ju jap një përgjigje më të saktë për momentin s'mund. Dhe për fund të kësa interviste, me që kjo emision emetohet edhe në rjetin tokësor edhe rjetin satelitor, edhe për ty Nuri Seferi dhe për menagerin tëndë Islam Shaqirin, cila dhe të ishte apeli juaj deri tek gjithë shqiptarët të cilet nga shikojnë tash, por edhe të gjithë ata shikuës të cilet atë natë do të bohën për edhe ringut të Hamburgut me 20 vjetor. Për mua, është opinioni ime është që unë i shpresoj dhe kam besim të tifozët shqiptar, të gjithë mergimtarët shqiptar që do të kemë bështetjen e dur. Kjo është ajo që mua ka kaq vite që motivon, është të më thonë bështetja e këtyre njerëzve, e tifozëve mirë shqiptar, është forca ime dhe motivi im që me bën krenar që në do në ring që të valvis flamur komtar, se këto janë forcat që me japin mua dhe unë jam ai që e realizoj në ring, kështu që unë shpresoj dhe kam besim plot që do të kemë bështetjen e duhur. Dhe ju bëj apel të gjithëve që atë natë të ndajnë kohën sa do pak për të më dhënë kuraj dhe mbështetje aty. Sigurisht do të aktesh më të mirë me siguri. Dhe unë shpresoj që besoj dhe kam do bëj çmos që t'ju kthej me një fitore. Unë mendoj se vendasit tanë, gjithë shqiptare që gjindën e Hamburg dhe të marrën pjesët dhe japin një përkrejë shumë të madhe, po mesajë jem është dhe meje dhe televizorit me TV, që të gjojmë një gjithë përbashkët dhe që të jetë transmitimi edhe këtu në Maqedoni, më thonë, kjo është mesajë ma kresarë për mu, që të gjojmë një gjithë përbashkët, unë dhe ju, që të transmitimi të bëhet edhe në Maqedoni. Shpresojmë se do të qemë gjuhë për bashkët me siguri. Dhe për fund, krejt për fund kështu, une para se t'ju falenderoj për këtë intervistë për zemërt. Mikrofoni është për ju nëse diçka vetëm harua. Po, ato më dërëndësishme, harua t'ju them, duhet t'ju falenderoj juve, stavit të mëtëve dyshit, më thonë, është jeni televizori vetëm që mëtë vërtet, jep një mbështetje të jashtëzakonshme të gjithë, jo vetëm mua, po të gjithë
sportistëve shqiptarë dhe për këtë ju përgëzoj dhe ju falenderoj më të vërtet nga zemra për këtë mbështetje që jepni ju sportit shqiptar. Dhe me siguri Steve Herlius do ta përjeton me 20 vjetor dhe disfatën e 21. Po si që thash do bëj çmos që t'ja dhuroj së pari familjes time po dhe gjithë komit shqiptar një fitore. Da ish kampionët botës. Ju falenderoj, jeni gjithë një afër nesh, të gatshëm për ne. Jemi në shërbimin tuaj. Si pare. Unë kisha krasit posaçme për këtë intervistë, zotë Islam, ju dëshiroj sukses, shëndet, shumë bashkëpunim me Nori Seferin. Nori, ty personalisht me 20 vjetor në atësh, do të kemi rast me sigurit prapë të takohemi, pa dhe nëse jo, atër me sigurit më besoj se do të na dhurosh një fitore të radhës e cila do të na gëzon te masë të gjithë ne shqiptarëve, veçmas dëshamirëve të sportit. Po, si që thash, ju falenderoj juve, falenderoj edhe pronarën e restorant Kurtishit këtu në Tetov, të cilit për ambientin që na kanë krijuar këtu dhe sidomos edhe nga ana e përkrahjes e tyre që na bëjnë neve moralisht. Pra shikohës të ndëruar ishte kjo intervista ekskluzive me Nori Seferin, pa më dysje boksierin më të mirë profesionist shqiptar në boksi, cili edhe gjatë emision që si sa më 20 vjetor do të ketë sfidën e karierës së ti dhe menagjerin e ti, dorën e djallë të Nori Seferit, Islam Shaqirin. Ju falenderojmë që ishit me ne, mi ju të kopshin në emisionet e radhës.